sepse mua dhe këtë qeveri ta harrojnë nuk na blejnë dot. Askush. Ja ku është dhe akti i parë i dorëzimit. 4.646 metra katror pa leje në mes Tiranës i kalojnë shtetit me kontratë notariale. Dhe ky është vetëm akti i parë i marrjes për interes publik të pasurive në metra katror të palishme që do të pasohet nga tjerë deri në metrin e fundit katror. Kush merret me mua dhe me ne duke na treguar si ata që fshihen pas hullave e pas pallateve, le ta shoh mirë të vërtetën.